zgjidhim tani këtu është. Tregon që integrali nga 0 në a e dx për bx katror plus lambda katror është I barabart me 1 bilanda arctangent a bilanda dhe në pas gjej integrali nga 0 në a dx për bx katror plus lambda katror e gjithar katror. Atër e një mënyrë për gjithin e këti do tjetë kjo. Marim edhe njerë këtë integrali nga 0 në a integrali nga 0 në a dx për bx katror plus lambda katror. Ne këtu në fakt kemi dy ndryshore, x-in dhe lambda-n, mirë po integrimin po e bëjmë si mbas x-it. Pra, integrimi si mbas x-it. Atëre veprojmë në këtë mënyrë. Këtu po është të faktorizojmë lambda-n katror. Ne do kemi integrali nga 0 në a, dx për b lambda katror e faktorizojmë apin një klap kjo mbetet x katror b lambda katror plus një që vërëm kështu këta bara si vazhdojmë në akoma tani kjo deli ashtë një mbi lambda katror konstante janë deli ashtë sepse integrimi përbën si pas x-it, për lambda mendojnë si kur është konstante, nuk varet nga x. Atëre kemi integrali nga 0 në a, edhe bejti këtu dx për b, këtë mund të shkojmë kështu, x për b lambda e gjitha në katror plus një. Pra x katror, b lambda katror mund shkruhet ndryshe x për b lambda. Tani mirë është që dhe këtë x-in të bëjmë x bilanta. Për këtë, një bilanta në katrore e zbërthejmë, një bilanta e një bilanta. Atëre do kemi edhe një baras. Një bilanta, njëre nga një bilanta të qojmë atjetë dhe x-in. Edhe kemi integrali nga 0 në a, d e x bilanta për b x bilanta x bilanta e gjitha në katror plus një nëse mendojme që x bilanta në mendojme me u pra shtojme I shkoj u Atëre kemi të bëjmë me integrali dhe u për bi u katror plus një. I cili është I parabartë me arctangent u. Plus së, po këtu kemi të bëjmë me integrali këshu të caktuar këshu që cajer zakonisht në vijet. Pra, kësi integrali është integrali formule, pra, ka dhe atë konstantë. Ku me u kemi menduar këte x bilanta, atëre si pas asaj, do kemi që kjo integral do tjeti barabart me një bilanta, arctangent, x bilanta, nuk u fitë 0a. 0a. Edhe njerë, integrali I ja, pra, më shënër me I ja të integral, baras një bilanta, të një bëjmë zësimin e kufilve, apim një kla, zësojmë njerë kufilën e si përma, pas taj kufilën e poshtën, 0. Atër e kemi arctangent, me të x-in do me ma, pra a bilanta, minus, arctangent 0 bilanta 0 bilanta ben 0 arctangent I 0 si 0 në arku që e ka tangent I 0 është barabart me 0 kështu që përshtetuam ma të barazimin aty pra e shënojmë dhe njërë pra kemi provuar e pa e shkruaj këtu atere treguam që integrali
nga 0 në A, ti ka i barabartë një mbi lanta, që shumëzon ark tangent ambi lanta. Se kjo bë 0, thëmë, 0 e heqin fare, edhe mbeti A, një mbi lanta e ark tangent ambi lanta. Edhe njerë, se nuk e shumë të mirë, pra integrali nga 0 në A i kësaj, dx për mbi x 4 orë, plus lanta në 4 orë, na doli i barabart me 1 mbi lanta, ark tangent, ambi lanta. Pra vërtetuam këtë të parë, që kërkon të ushtimi, trego që është i vërtet a i barazimi atje, integrali nga 0 në A, dx për bx 4 orë plus lanta në 4 orë, që ka i barabart me 1 mbi lanta, ark tangent, x mbi A. Pëshi, të gjejmë këtë integrali këtu. Për gjithë këtë do nisim nga këtë barazim, që sa po vërtetuar. Atere kemi provuar këtë, këtë integrali nga 0 në A, dx, për mi x 4 orë, për nga në 4 orë. Baras me një bilanta, ark tangent ambilanta. Pra kjo barazim është i vërtetë. Tëri, marim derivatet në të dy anët, po derivojmë si pas lantës, pra si pas parametër dhe lanta tëri. Jo si pas x-it, po si pas lantës. Edhe do kemi. Integrali nga 0 në A, dx për mbi x 4 orë, plus lanta në 4 orë, integrali x, kjo derivati, derivohet më thamë, derivati x a i si pas lantës, në tjetë e barabartë me 1 mbi lanta, ark tangent, a mbi lanta, pra derivati kësaj si pas lantës e nërtu. Pra derivojmë në të dy anët. Tëri futim shenjën e derivatit brenda kësaj shenjës e integralit, dhe do të kemi integralit nga 0 në A, dhe mund të shkojmë dhe kështu, një mbi x 4 orë, plus lanta në 4 orë, ose ja pashkrojmë dhe njerë këshu, dx për mbi x 4 orë plus lanta në 4 orë, derivati kësaj si pas lantës. Barës, të një këti kemi, po derivojmë si pas lantës, kemi prodhimin. Dhjetë që derivati prodhimit, nëse këtë dy funksion, dhe derivati prodhimit fër g, është f prim g, plus fg'. Dhe këtu ne përmendojmë, njerën këte një mbi lanta përmendojmë si f, dhe këte ark tangenta mbi lanta përmendojmë si g. Atëre, si pas kësaj, regullet do kemi derivati një mbi lantës, derivati një mbi lantës, një ark tangenta a mbi lanta, plus pëse, një mbi lanta, erë derivati kësaj, ark tangent, a mbi lanta, në derivati. Të një kjo, dy x-i, me një nuk varet nga lanta, është konstante, mund të ndjerim jarë, dhe kjo të shkruet shtu tani, integrali nga 0 në a, një përmbi x 4 orë plus lanta në 4 orë, derivati kësaj, dx, baras, këte, derivati një mbi lantës është minus një mbi lanta në 4 orë. E rarë tangent, këmë me dhe si që është, a mbi lanta,
plus 1 pi lambda, kjo është arkë tangentu. Derivati arkë tangentu se është 1 përmi u katror plus 1 edhe derivati I us, edhe u prit me kjo. Atëherë në rastin tonë do tjetë 1 mbi a mbi lambda në katror plus 1 erë derivati a mbi lambda. Erë pri. Pra, derivati arkë tangentus edhe 1. Është 1 mbi u katror plus 1 erë pri. Vazhdojmë edhe një, integrali nga 0 në a. Të një këtë derivat. Eshte derivati I një mbi g, si kur ta mendojmë si kur kemi një funksion një mbi g. Eshte minus g prim bi k katror. Atëherë në rastin tonë do tjetë minus x katror plus lambda me katror në derivat, pra derivat x saj, mbi x katror, për lambda në katror, e gjitha në katror. Dx. Në dx e një nësi qashtë. Këtu, këtë pjesë dhe pare, e nësi qashtë, pra varas, minus një mbi lambda në katror, arktangent, a mbi lambda, këtu edhe plus, një mbi lambda, po e lejmë si qashtë, këtë mund të shkruajmë një, për mbi a katror plus lambda në katror, mbi lambda në katror, pra I vëmë në mos të bashkë këto, E derivati a mbi lambdës është minus a për mbi lambda në katror. Atëherë që shumëzon, minus a mbi lambda në katror. Edhe njërë vazhdojmë këtu. Integrali ka 0 në a. Integrali ka 0 në a. Kjo këtu del, derivati x katrorit është 0 në lidhje me lambda. Me lambda se, në lidhje me lambda, po derivajnë. Kurse derivati lambda katrorit është 2 lambda. Pra, kjo del minus 2 lambda. Minus 2 lambda. Kurse kjo, vete si që është x katrorit, plus lambda në katror, e gjitha në katror. Herë dx, dx I një apëve në këtu. Herë dx. Të baras, këte, përseri këtë të parën për lemë si qeshtë, minus një mbi lambda në katror, arktangent a mbi lambda, Këtu, këtë minusin me këtë plusin bëhet minus, lambda katror me lambda katror thjeshtohet, edhe minus një mbi lambda, një mbi lambda, që shumëzon këtu a për mbi a katror plus lambda katror. E pasroj një pjesë këtu, Ja për pasërëm këtë pjesën këtu. E vazhdojmë. Tani, atë minus 2 lante mund të nëzirë I një ashtë, shenjë si integralë, me tja është konstante, se këtu për integrojmë si pas x-i. Atëre, do kemi minus 2 lante, integrali nga 0 në a, dx përmbi x katror plus lambda katror
x katror plus lambda katror, balas. Balas. Minus një mbi lambda katror, arc tangent mbi lambda, tangent mbi lambda, minus një mbi lambda r o për mbi katror plus lambda katror. Tash i pjestojmë me minus 2 lambda të dy anët e këtij barazimi, në mënyrë që të na ngelet ajo që na kërkohet, që të gjejmë këtë, se kjo na kërkohet integrali nga 0 në a, i kësaj. Atëherë po pjestojmë me minus 2 lambda të dy anët, këtë na ne majtëm mbetet integrali nga 0 në a, dx, mbi x katror plus lambda katror. Atëherë, kur pjestojmë, kjo minus i bet plus, tani. Këtu do kemi 1 mbi lambda 4 her 2 lambda, kjo do të vijë këtu 2 lambda. E do dalë 1 për mbi 2 lambda në të tretë. Arc tangent a mbi lambda. Po kështu dhe këtu, tani. Kur pjestojmë dhe këtu, me minus 2 lambda, minus i me minus i do bëhet plus dhe kjo. 2 lambda do bëhet këtu, atër e 1 për mbi. Lambda e 2 lambda do bëhet 2 lambda në 4 orë. Erë, kjo mbetet si që është, a mbi a 4 orë plus lambda 4 orë. Ja ka i delë kjo integrali, dhe në pas të të ushtrimi gjeni këtë integrali. Ja pra, e gjetëm këtë. Ka dhe mënyrat të tjera për të gjetur këtë integral, po në këtë mënyrë përdorë. Ka që pra në lidhje me këtë ushtrim?